Me që të duhet më janë kushti njërë në zorë, në barë, për shembull, që ka ra granata, plumbat veshin zia, që që kam shtu gjinja, ashtu, të piskat mija, gratë, edhe u dolë në ekipi me gjuhë për prezure të kjerët, edhe po gjinjë të hongër kallamoj të zinë, edhe grunë. Në jena të Jashar të kreske, kreske pushka, tupe, kena gjuhë në Beqiri, ka 5 era, 6 era, se tash me automat, pej bunkeri, ka unë type, nuk është mi bo kur gjë. Një orë të shpia jam të babgjyshi, ju ka dhonë tongël me pi, që muljet edhe bashkimit. Edhe na i banëm basit rifat, qiri gjatë, jena honën në ekipe edhe shekipe edhe bashkime. Që mi morë bashkimin me ikë pej këtuhet, se tash u dikën se qysh po shkon atë po po ata. Ja tha, ja punë, tha ka morë thonë, bashkimi ka më najtë dhe shërimin e Kosovës, a vrahet, a s'vrahet, aty nuk e dim, po më dorë bashkimi për aty. Ban, si familjen, brezi gjashtë jam unë që jena ka me pushë dhe kom pas fatin, jam pështu, nëse me do plakë të vogla, po, marami kom pështu, tjerë të në tonë, që ta që e kanë kohë pushën, pe jemi lotët, vloftë jemi lotët, ne behe Tahere, Beqire, Beqire është në luftën e mramë, na jena në familjarisht me ta, në luftën e parë në 91-shën ka morë boba pjesë, Zymer Meha, me tre kojshi, Halilin edhe Xhevatin, dhe një tjetër, kur Halili është i plagun në atë kohë, edhe Vesel Selimin në luftën e parë, tani na, unë ka ra me nejt me ta, kështu jenë nanë të na, kështu jenë orë ndërku, jenë orë ndërku, po jenë orë shumë shpesh jenë orë Ademi edhe Hamza. 94 në dikun ka gjysa, 94, 95, ju kum basha gjithë që kum morë pushën, se unë kum pos fatin dhe kum pos nderin që kum pos me aty në burra, edhe tani pe aty, do me thonë, kom me pushën dërë derën, ramjen, Ademit dhe dhe u kry lufta. Ka ndodhur në ofenzivën e shtatorit në Çiçavicë, kështu pej granatën nuk janë plak trona, po si del gjokët, do me thonë, aja është plak, nuk janë plak trona që të në kry, pak, po fatin e kom pos kom shtu. 56 më, veç ai që kom mrena në Prekaz, mund e din edhe mund me kallzu, se nuk është e besueshme çfarë force, çfarë rrezikimi e hekur të punë. 56 dhe 7 marsi, në mëngjes, me 5 mars, jena shku unë edhe Beqir Meha, vllovi Tahir Mehës, se na kena pas si pikë strategjike ku ha bunkeri, që thujna bunker, ajo ka pikë vrojtuese se bunker se po, se bunker është pak më ndryshe, po na ka mbet ashtu mi thon bunker. Ne jena të Jashar të kreske pushka, tupe, që aty për herë të parë kom po tupin të kërsit, edhe të dalë timi i shtëpisë kur i ra këtë gjylja tupit. Zona s'kena një kështu, se është kjo një pjesë e lartë, edhe kena gjuhën e Beqiri ka 5 era, 6 era, se tash me automat pej bunkeri ka unë typen, mund është mi bo kur gjë. Edhe jena shku aty, ku jena shku aty në Beqiri, kena zatë një Ardianin, Jasharëve është, i shku me pushkë, edhe për vetë Beqiri, dhe ku janë ata tjerë që ishin do të këdralive, do të luftarëve, që aty e kena pos si pikë mu të buna tonë. Fatin e kum pos, jena taku tani me kadralit dhe lushtarë, si henën kadralive dhe lushtarëve henën kënina pej Poloci, që mos më mujtë me orë në. Ka të komandantë legjendar, me se të arme që i ka pasur, po numri i vogël atë në atë kohë, me 56 7 mars, po shumë numri i vogël i arme që kena pas. Laushë si henën me 5 mars që atë ditë i kanë një u vra një ushtar u vra atë ditë. Açareve si kanë një pere, Pekrin Zbegut që për mos mujt me orë kohën ndim, Rezolle si kanë hiq ashtu mërin para nejna mos mujt me orë Rezolla ndim. Për shembull, ku janë kohën që kanë ditë që ka janë 2-3 ushtarë ose 4 ushtarë, i kanë shku forcat që mos mujt me orë ndim. Prej ashtem janë orë prasht, edhe do polacët që janë orë që janë kohë me arme, se aty njerëz që mund me hitë e Jashart nuk ka pas veç ata, veç kush shkon për kaz mund e din. Fatin e ka pas bashkimi, Shekipi edhe Qemojli, Ragipi, me pështu, me dal për rrethi, mos ka po pra me 6 mars, mbrëmje. Janë orë të shpia jam të babgjyshi, ju ka dhonë tongël me pi, Qemojlit edhe bashkimit, edhe gjithë kujna tjetër, edhe janë shku në Mikoshnis, nesër të më taku me bashkimin edhe me këta tjerë që janë dalë. Si besojsha syve që është bashkimi dhe që janë ata, dhe nëse tash të e po që është gjendja në Prekaz, edhe tash po vetë bashkimi, tha, e me tha që po bëha, tash po tha, bashkim, tash luftë, po po, shumë, hala se nol krizma, edhe jo bo marak me dol, tash ai zëti shtëpisë, ja rrem në atina zëti shtëpisë, se di që mi kushnicës, tash s'kish qef milion me dol, se tash ju dhem ke, edhe bashkimi vendos edhe dolëm, është janë 1500 metra vija ajrore, ashtu ku jena dolën në bashkimi, dhe duken jashtë ashtu si shumë plok dërës, jena dole që të një metër lesë në prehen 100 që ka pas, edhe tash ai, në fakt u mërzit, ke po unë u mërzit ma shumë se ai, edhe po më bën tha, tha ti s'ki nevojë, tha mu mërzit, tha se na kena prit këtë punë. Tha. Prej 91 deri sot, tha, na e kena prit këtë punë, tha, po na do të me vazhdu luftën edhe një, një kongë. Tash cilën kongë, se unë ja nisa pak, Mu moshën sytë lehtë, edhe mu nga lehtë, tha, e me tha mos më ba tha si grata, dhe më ba qështu, tha, mos më ba si grata, na do të me vazhdu punën. Edhe, dere, kanë najtë dhe pak para tere, tani apet jena shku në Mikushnicë, edhe dikun në mbrame kanë gjonë, në mbrame janë 7, tash nuk e di saktë me sahat, u nol lufta, do me thonë me 7 mars, edhe bashkimi u shku në Shlan, të një parë bekem asë që ka në vadhjes, se di që ka në Shlan u shku ka najtë, tani na shku e kena morën në Nagip e Ilozi e Skender Prushi, e Zena e na shku të Nagip Mehmetin Prelevs, aty tani ka najtë bashkimi me thonë ja 3 muj ditë, Prej ato që na shkun dhe na sjell mas pare herë me fol bashkimi me Basin Rifat edhe me ata që janë në Gjermani, unë shkova me morë duhan te Drenosi. Në atë kohë, atëherë Drenosi janë anë policia, do me thonë u kon u kon zonë e lirë për polic. Dhe shkova me morë duhan, tash ku jena në qytet i shkun në telefon, tash a muj a muj e përdorë, tha po. Tash jo sot jo, veç një tjetër ditë, i kallzova bashkimit të shkun, foli me Basin Rifat, mas 3 javë dite. Mos gabofsha. Edhe na i banëm Basit Rifat si rixhadën, jena konën në Nagipe dhe Shekipe edhe bashkimi. Që mi morë bashkimin me hik pe, pe këtuhet, se tash u dike qysh po shkon atë, po bo ata. Ja tha, ja punë, tha, ka morë fund, bashkimi ka më najtë dhe çlirimin e Kosovës, a vrahet, a s'vrahet, aty nuk e dim, po me dalë bashkimi pe atuhet nuk ban, edhe ashtu ndodhe dhe se që e liria. Mu bashkimi më ka pas thonë për një Për një allti, tha, e men, tha, u kon e fshehtë, tha, në filan vend, tha, edhe mu, që mu, tha, me shku me marrë. Mas 7 marsit, edhe jam shku, unë në Nagipi, na shku, na hi te Jashart, na hi mranë, do me thonë, qatë, qatë ditë që desh, i, ka, i, ka, i kanë bërë Jashart, do me thonë, se dhe qatë ditë s'ka mujtë me i kërkush, edhe jena shku unë, unë në Nagip Mehmeti, jena hi, jena, jena nxitë në Edhe se kena gjetë ato që na tha bashkimi, ishin konë senet hallakata, ishin konë gjoma të thyne, konë, shtë lampë që aty, e kena zëdhet manë Belicin e dhonër tyne, e me tha, u ko mirë, tha, mos, mos me prej, se, kështu thash, po, burë, thash, na ka qu bashkimi, ku ma bashkimi, thash, ku ma bashkimi, thash, nuk e di, se tre mujti s'i ka kallzu kërkujna kusht. Edhe, Jena shku, jenë të bu gjinja të vurët, jena shku të vurët, dolën policia prej fabrikës barutit, rreth teli, edhe tash na i kishim marrë, me në, në Nagipi. Edhe tash, tash me najtë aty së bo, na kena i, së më thojë që mos po na sherrin kush. Shakipi në kom pas aty, mas pare si u dalë për rreth, tha, unë e kom shtu, e men, tha, bashkimi, tha, nuk e di më ata tjerë. Thash, jo dhe bashkimi ka pshtu. Për e me atë, tani kom kallzu, thash, në filan, në është, thash, bashkimi të najtë. Tani kur shkova i kallzova bashkimit, thash kështu thash ekipi kish pshtu, po për e mas ata kur janë do aty në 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 tani mos e kanë ditë kush. Edhe se do të thonë se kanë ditë për shësi në kon 20 metra në vjet. Edhe se kanë ditë. Tash kur pini gjinë të fol për shembull, për një lartësi shumë të madhe, po kallzon një rast të Jashart, ata 20 metra në vjet s'kan mujt me ditë. Tash unë po kallzoj për shembull ç'a bo pe bunkeri. Kujtesën tam 5 5 marsi, unë kujtohet, që unë kam në krye aty, Dhe kam aty, ka shumë raste, pa aja që më ka, që më ka ro mas para herë befasia, i bjen, ku jena shku pe, pe bunkerit, të Këdralit, që jena bashku me Këdralit, aty kum po thëmin, që më kom me gjest, të ik, të pisko thëmija, gratë, qysh jenë ko flajt në jargona. Aty më ka dukshën një të merë, plumbat veshën, s'di as qysh kam shtu gjinja, kështu, dhe qysh veshën plumbat. Aty më ka duk një, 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 një të merë shumë, kështu, edhe ato e kam para syve gjithë, e kam para syve, atë, atë farë skene. Tani shkoj shumë të mësu, adin, jena shku të mësu, e kena po të vrona, e kena me që të dur të mija, e kom shti një zërë në bark, për shembull cigaro, granata, si u mërzi, për ka stepër. Jenë ardhë, jenë ardhë ata, shekipi, ata janë plaku dikun të Lubaveci, jenë ardhë mina, nuk e di që që ko puna, edhe tash unë jam zahit me, me shekipin të në Prekaz Tepër të shkolla Zëmbetës, edhe kena marrë do palë, edhe kena si tash të veçit një kërë të kolit, i do lënë zurët pak atë, edhe ja kena shti zurët në shekipin, ja kena shti zurët pak kush janë ku ata, shekipin ashtë ai nxjerr pak më mirë, se unë nuk e di kush janë ku ata. Unë pa kallzu, po vallahi, më harru tash dekën e kem, po si rast të bujtu, dhe kena marrë, kena çu deri në Llaush, Llaush ai ka marrë, ka përmiqu ne nga pe Berisha, ne se tu që ishin dorë dur, e aty ja kom shti një zurët në bark aty. E aty më ko pak më i fort, tash vallahi pak jena lik, tash një tru me po, kështu tash. Po na mushen sytë lehtë, po na ngalotet zoni. Ka shumë raste, ka shumë që kena po gra të ike, të lëfar skenash, të lëfar kështu kena po, po. Po tani kur jam shu, kur u vro Malosh Ahmeti, e shkum gjaja me po, atë që kishe si shi, si, edhe shkum unë me dëshu, aty kur i kom po gjinjë të hongër kallamoj të zinë, edhe grunë. Kur i folshin pleq për luftat e shapo po luftët atë, kur të ishin kanë hongër kallamoj se rali, që për rajta. Që aty sane, që i kanë fol pleq, që aty sane i kom përdur edhe vetë, unë po i kom po me sy. Edhe i kom po gjinjë të hongër kallamoj, grunë zinë. Kështu, konit merë, pa buk, pa hongër, pa pi, me dismoni, të ro shi, ftëft. Po, një është më i fortë se guri. Po, në ka ra muzatet me policë të ngata, që dhe kena liftu dhe kena vra. Edhe në ka një helikopteri, prej 10 në mëngjes deri në mbrëmje, mu i las dërgutin, Skener Prushin, Zen Prushin, edhe i kanë rejtë të gjena nejna se tani u vrajtën ata policia aty, tani i kanë pas rejtë aty, honë të Balinca dikun. Në unë ka ra, në rast Likoshonit, mu zadet me helikopter, kur u plagu kë Sabit Geci, që i ka ra zidit aty, unë për helikopterin kom me thonë, ja 50 metra larg. Me Nagipin, Nagip Mehmetin edhe një tjetër, një Pierre Hemlatina, edhe na të shumë me kërë për anej, na helikopterit të orë për kështu, edhe na se di shumë që kanë ndodhur aty në Likoshan. Kështu absolut, por edhe çaj doli na kallzoi tha çështu çështu tha ka ndodhur diçka, tash hajtë të çuna Nagipin, unë mu kthimi më orë Na të shkuan ai helikopterit të orë, nej, kur i ka ro zidit, tani u nol helikopteri e gjujë ato, tuk na se poshëm se aty atëherë ka pos therra, se tash i kanë ikë therrat, ka pos therra se dëke, edhe tash u një shtëpi non poshtër, aty ka pos gra e fëmijë. Aty na bërë me hije të najt, se ka koha mirë. Edhe u dolë Nagipi mi gjuhë për prezure të kjerët, atë, edhe kum kom qoftë, tash, tash t'ja pishe, sa gurja, se tash na nuk e dishëm aty çka është të bo. Kush është aty? Veç e poshëm helikopterin edhe ai të gjuhë. E na kthy për ne, kur e na ardh në Kralica, jam zajt me Ademin edhe me Nuradin Lushtokën edhe Ilir Lushtokën. E me tha çka u bon, thash vallohet, thash helikopteri orë dhe ty, thash qa u bon, thash nuk e di, thash çtu ka gju, thash nuk e di, ku bëshë ti, thash vallah, bëshë i marrë orë, thash se veç malti jam, ko. Edhe unë jam kthy kënena e ku morë orë, me t'jam shku apet anejna, ku të kunim shku zdy tërë, tani e kum po gjokën aty. E atë jena kon, unë e bashkimi jena kon, në Brothers Tonight, të hongër darkë jena kon. Të Nagip Mehmeti, edhe ka qitë televizorit vrarë. Edhe tash qysh u ko bashkimin, jena kon si një të hongër buk, u që se qitë televizor, a Beogradi 2, a tash nuk e di cili program e ka qitë, edhe e ka qitë televizori kështu. Ademin, edhe bashkimin si u ko unë që të hongër darkë, ku që unë kom, që aty e kom po bashkimin mas pari kur ka kojt atë. Po aty në odja, u dolë në korridor të odës, edhe tani jam që unë mastina, në televizor e kena ditë që jo vro. Po tash cili televizor u kon Beogradi, a cili televizor u kon, nuk e di, se di që në televizor e kena. Edhe jam që, s'disha sa mi thua asë në bashkimit, veç ai kojë ka pak, ju moshën siklet, se jo me kojë shtu normal që duhet me kojë, po ju moshën siklet, as me full, nuk më i ke dhezit cigare. Kena najt me thonë ja 10 minuta në korridor që aty, ash hajde bashkim hina, thash apet mrena. Edhe kur hi mrena me thonë ja 20 minuta, kush Allah mua aty, bo s'ka hiq asë njeri, e babgjyshi dikur, mas 20 minuta, 30 minuta, o ku ai ka pak shoj, ka i babgjyshi. Edhe na shojti pak dëqyr, tha, qyre, tha bura, tha, ky, tha, ky, tha, vro, tha, ky vro, tha, me nerë, tha, ju do të mi vazhdu rrugën e tina, tha, jo mu përqyr, tha, këty, na tonë këton, edhe tani janë nesëm apet dhe para hajgore, po hajgore tani pak si trona, jo mu kështu qysh ke ai tripi, po të nesët të anejna tani bashkime, absolut si mos më ndodh kur gjë për shembull, ka najt taman i qëndrun kështu, do më thonë, se ke hetu që ju kanë ro familja, ose që i ka pas luftë. Ja, s'ku ma, ja, veç në ditën e parë, kur ja ka nisë me qelvurët, aty jëm konë, edhe, që thash edhe më herë, thash, e kum po ekipin që ka pështu, unë vejtë tha, bashkimi tha, u vro, thash, e bashkimi ka pështu, edhe na kena isë, na kena pas automata në japne, tash edhe vinë policia, mund na po sherë më vro, atë, gjithë, na kena isë, edhe më s'ku morë pjesë në bërrim. Unë tani, kur jam formu brigadën, jam konë në brigadën 114, jam konë komandanti i tuët në lagjen Meha, tani jam shku, ha me kom posë funksionin e tuët, komandant tuët, edhe tani jam shku si polic ushtarak në qera, kështu nivel brigadës, aty mi kom lu dy rolet. 42 role i kom pas gjatë lufte. Shtirë, shtirë u kon, sa i përket në lagjen tonë, u kon pak ma lehtë se na refugjat s'kena pas shumë. Se u kon fabrika nga ata, dhe edhe u kon terreni i splun, për shembull, si dalshin gjinja, u bajke sabah e poshtën terrenin e splun, sa marrë kërmanja në kohë të kërkojna me najt. E, sa i përket shtu popullatës, na s'kena pas baj shumë me popullatës, s'kena pas refugjat shtu hiç, s'kena pas. E na në një veti na gjinë shtu. Edhe kur s'na ka ndorë policia, knejna qysh kena menu na që na vinë pej Skënderojt, tani na pej lagjës Jasharëve, anejna kur s'na ka ndorë, gjithë na kanë hi tjetër ka. Po, edhe me hi tjetër ka, lifteshin për pas zepër, lifteshin për shembull ta këdrali të lushtarët, do me thonë, na gjithë kështu gafil kur s'na kanë zonë, s'kanë mujtë me na zonë. Te familja jam kështu, s'po di që me thonë, nuk kanë ndiku qaj shumë për shembull kështu me thonë valla me marrë fort, fort nga të zemre, kështu, edhe nëse unë jam konë, jam martu të 96-ën, edhe me 5 mars, do me thonë, kur jam dolë se i thujna një parë vend në Bullver, se veç me gruj, më konë shpi me gjyshën dhe babë gjyshën, jam dolë në samë atje, edhe i posha gjinën të ika, të e lëshu katunin, ishin met ata veç ata, ishin met në lamë, atë se tani kanë gjithë kush familjen e vete, edhe ja s'kene kam parasysh kështu, për shembull kur jam dolë në samë atje, kom po grunë edhe babë gjyshën dhe gjyshën, kështu e kam atë skenë në krye, dhe thash që vetë, thash me konë malë, thash ata, për shembull s'ko kush i bon, po thash, le t'ja bojnë qysh dojnë. Qa ditë s'u kon e ronë, masa nejna, se qa ditë kështu absolut as që ku menu kështu edhe më vro këtë tybe se ku bo llafa, kështu se ku menu atë farë pune, as që ku menu, po masa nejna tani, qysh ka mujtë me ndodhë, për shembull, kjo, për shembull, qysh nuk e gati, kërkush me ma morë, me ma qu dhe dikun, atë. Qaja tani më ka prek pak ma shumë, po tani dikun në gjëstun, sa dikun tani ka morë ai djali Beqir Mesi, ka morë, i ka qu të mesë, ka najt aty, ka najt një muj ditë aty, ka najt, nëse tani ka lind gruja në prill, më duket, mos gabofsha. Bile kur ka lind, jam shku në Drenas, se me një librez, një grus, një nipet, më shku kanë lind në spital. Edhe jam shku, thash, hajtë se pak i mos e shëhes, atë se disha a vrona, s'vrona vetë, atë. Edhe shkova në spital e posh, edhe si më dolë pe aburit spitalit, thash baki mon, baki vrona, mos kam të mi, hajtë thash, qes, thash se qike kum pos, qike në modhe. Edhe t'ja kum dhonë një rafat të automatit, tani t'ja nisën me gjumë milicia, e t'ju shumë spital aty, tani një farë nuk u bu aty, po maro me pështova. E, familja, kështu familja jo nuk u e përgatit një gjithë. Se kanë duhet të 81-shën, tani kanë duhet edhe ma herët, tani kanë duhet edhe ma vonë, gjithë kështu për shembull, se harë ora dhe mjashore, dhe shokë tjerë për shembull, se në orë dhe në më qua ka për shembull, se atë i kena posa në pak ma mirë, jo menzë, jo raki, jo në tonë, jo në tonë. E, janë kohë të përgatitun për këtë zanë, si familje janë kohë të përgatitun. Kosova u bon shumë mirë, edhe o shumë mirë, Peci u kurdizja, ky millet punë ma mirë nuk e ka pos, veç ky popull duhet me ja ditë që në tri germa, duhet me na ditë neve, jo mi falenderu Eminin, se Emini e ka pos obligim, po tash, edhe që ajo obligim që u bo, se tonë kanë pos obligim, tonë kanë pos obligim me dhonë kontributin për këtë vend. Sa u shku në Macedoni, ose në Çermia, i ka mund me kry obligimin këtë me ka pushkën dorë edhe me tho grus shkë ena, edhe vetë me najtë ty. A e ka pos obligim, po tash ju ka hi një fari note, pak se ju ka orës, tash s'po kanë qa me ju thonë nipave dhe mesat vetë, me thonë ku bo që s'tonë për Kosovë, tash orë një farë urrejtje, po këtë shtetit duhet mi bo këtë sene, mi ja dhonë vlerën luftëtarëve, mi ja dhonë vlerën dëshmorëve, mi ja dhonë vlerën invalidëve, me konë dita dëshmorët, fest shtetnore me konë, me konë figurat dhe mjashorit shtetnore me konë, me konë dita veteranët shtetnore me konë, 5-6 thotë mos me konë shtetnore, ai shteti është e bon, është në patronatën e kryeministrit, po ne thamë të bo kryeministri shko s'ta man hiç, se se ki me ligj. E, ty do të shteti me bon, na do të me konë sa të bashum, do të me konë të bashum, 5, 6, 7 morsi. Ja ka dhonë mundësinë si këtina mrena vendit me dhonë kontributin, si këtyne jashtë vendit diasporës, si Pentagonit të Amerikës, ja ka dhonë mundësinë me orë me dhonë kontributin në Kosovë edhe sot është i Kosova. Ka shumë detaje edhe ka me najt me natë tëra, ka për shembull aktivitete, po kur dolim para televizionit, po tham që po na hupa pak. Po unë ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve që 5, 6, 7 marsi, gjithë shqiptarët i boni bashk. Leni i notet personale, leni korrigat, leni karrierën. Banu bashkë e të ecin proceset përpara e mos bon fërqena.